16 udhëtarët e lënduar nga autobusi i rrugullisur në Krushevc të Serbisë janë mirë me shëndet dhe janë liruar nga qendra spitalore Serbisë, ka bërë të ditur Ministria e Jashtme. Udhëtarët janë nisur me autobus drejt Slovenisë. Për aksidentin ka folur edhe kryeministri Kurti. Qytetarët e lënduar nga aksidenti autobusit të së martës mbrëma në Krushevc të Serbisë janë jashtë rrezikut për jetë dhe janë nisur drejt Slovenisë. Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, duke uruar shëndet pasagerve, ka thënë se institucionet janë në kontakt të vazhdueshëm dhe do të bëjnë gjithçka që është e nevojshme për të ndihmuar të lënduarit. Sakrifica, kontributi, mundi i tyre për të qëndruar sa më afër familjarëve në Kosovë është për të admiruar. Urojmë që udhëtimet të tyre të jenë sa më të lehta sigurta dhe edhe një herë shpejt dhe u të qëtërinë. Ndërkohë, detaje për aksidentin dhe pasagerët ka dhënë Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, si pas të cilës në autobus kanë qenë 78 udhëtar, 16 prej të cilëve kanë pësuar lëndime trupore. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës ka njoftuar se qytetarët aksidentuar në mbrëmjen e së martës në Krushevc të Serbisë, të cilët po udhëtonin tranzit me autobus drejt Slovenisë, kanë vazhduar udhëtimin e tyre pas marrjes së trajtimit mjekësor, me përjashtim të një udhëtareje, e cila me vetë dëshirë është në pritje të transportit privat. Të martën rreth orës 22 në vendin Veliki Kupci, afër Krushevcit, një autobus i linjës Prishtinë-Grazi Austrisë ka dalë nga rruga dhe është rrokullisur. Sipas kompanisë, shkaki i aksidentit ka qenë rruga e rrëshqitshme dhe kushtet e vështira atmosferike.